إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, Allahun Zotin e vetëm të vërtetë e falenderojmë, vetëm prej Tij falje dhe mëshirë kërkojmë. Allahut i lutemi të na ruaj prej skeqjes, e cila nuk është gjë tjetër vetëm se pasojë e veteve dhe veprave dhe sjelljeve tona, cili ndo që Zoti i Madh Allahu e udhëzon nuk ka kusht ta humbë dhe devijojë, dhe cili do që zgjedh për veten e Tij humbjen dhe devijimin nuk mund ta udhëzojë dhe drejtojë askush tjetër përveç Allahut xhelalu, pra kur bën Zoti mrekulli për të. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot të vërtet, Zot që meriton të jetë Zot, të njihet si Zot e të adhurohet si Zot përveç Allahut. Ai është një dhe i vetëm, pa shok, pa ortak, pa fëmijë, i pa imagjinueshëm nga mendjet njerëzore, sido që imagjinohet nuk është ashtu. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte rob i Zotit njeri dhe i dërguar i Zotit. Ai njëkohësisht ishte dhe vula e profecisë në tokë, misioni i cilit përmbledhet në vargun kuranor wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, të sollëm në këtë botë për të qenë një pasqyrim i mëshirës së Zotit për të gjithë botrat, për të gjithë krijesat. Mirësitë dhe bekimet e Zotit, paqja dhe lavdia e Tij qoftë mbi të, mbi familjen e Tij të pastër, mbi shokët e Tij besnik, si dhe me gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e Kiametit. E falenderojmë Zotin që jemi në rrugën e Tij dhe ndjekim sunetin e Tij. I madhi Zot Allahu xhelaluhu na porosit në Kur'an kur thot: "O ju që keni besuar, friksoni Zotit siç duhet, siç e meriton, dhe se vdekja mos u gjej vetëm se duke qenë musliman të mirë, musliman të vërtetë." Fjala më e mirë dhe më e bukur është fjala e Zotit, Kurani. Udhëzimi më i mirë dhe më i bukur është udhëzimi i Muhamedit alayhis salam, suneti. Puna më e keqe që mund të ekzistojë është të shpikja në fenë e Zotit, bidati, e çdo bidat është humbje. Zoti na ruaj prej humbjes. Amin. Ne jemi në udhëtimin ton dhe meditimin ton të surës Al-Anfal. Dhe në surën Al-Anfal kemi dy ajete që fillojnë njësoj dhe përfundojnë ndryshe. Thotë i madhi Zot Allahu xhelaluhu: "Inna sharra ad-dawabi 'inda Allahi summul bukmul ladhina la ya'qilun." Në ajetin tjetër që vjen 50 sa, kjo është 22 e 55, thotë: "Inna sharra ad-dawabi 'inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun." Është interesant se njëri prej sahabëve, prej shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam thotë: "Kana an-nasu yasaluna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam al-khair, fa kuntu as'aluhu 'an ash-sharr makhafata an yudrikani." Për këtë arsye ka një proverb arabe që thotë: "Ta'allamtu ash-sharra la li-sharri walakin li-tawaqqih." Thotë njëri prej sahabëve, Hudhaifa radhiyallahu anhu, thotë njerëzit vazhdimisht e pyetshin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për mirësitë, për të mirat, për haberet e mira. Dhe unë thotë vazhdimisht e pyetsha për lajmet e këqija, çfarë do të ndodhen e keqe. Në mënyrë thotë që të përgatitesha. E mësova të keqen jo për ta vepruar, po e mësova të keqen për të ruajtur, thotë një proverb arabe. Dhe pikërisht Allahu xhelaluhu në surën Al-Anfal jep një pasqyrim të krijesave më të këqija që ekzistojnë. Dhe ne do të ndalim në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të cilat mbartin të njëjtin term: më i keqi tek Zoti kush është? Po pse duhet me i ditë? Për dy arsye. Me i ditë se duke e ditë je më i vetëdijshëm dhe më
i ndriçuar për të hedhur hapat në jetë, dhe arsyeja e dytë që mos më rënë në këtë ku thuhet më i keqi tek Zoti. Po përse s'është gjë e lehtë të thuhet për diçka më i keqi tek Zoti. Atëherë le të shohim ajetet dhe hadithet që flasin me këtë terminologji, më i keqi te Zoti. Le të flasim një herë për dy ajetet e surës Al-Anfal. Krijesat më të këqija të Zotit janë shurdhmemecët, të cilët nuk logjikojnë. Subhanallah. Me qenë i verbër, me qenë shurdh, me qenë memec, me qenë handicap, me pas një problem, nuk është faji i robit. Është një sprovë për Allahut. E kujt i hedh Zoti një sprovë trupore dhe duron, nuk ankohet, nuk e rebelohet, Allahu këtij njeriu garanton xhenetin. Atëherë, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, atëherë kuptohet nga ajeti se këtu nuk po bëhet fjalë për shurdhmemecët fizik. Po bëhet fjalë për shurdhmemecët që ju vjen drita e Zotit, ju vjen argumenti e Zotit, edhe bëjnë sikur me qenë shurdh e nuk dëgjojnë. Bëjnë sikur me qenë memec dhe nuk interpretojnë dhe nuk pranojnë. Siç tha për shembull ajeti kuranor, ajeti tjetër kuranor kur Zoti tha të verbrit. Kush është në këtë botë i verbër, në botën tjetër do të jetë i verbër dhe i humbur. Po për këtë verbër bëhet fjalë, ndërkohë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, "Kë sprovon Allahu me verbërinë dhe duron, e ka të garantuar xhenetin." Nuk bëhet fjalë për verbërinë fizike, trupore, po bëhet fjalë për verbërinë e mbylljes së syve përpara argumentave të Zotit xhel xhelaluhu. Vetë njeriu dhe jeta e tij, lindja e diellit dhe perëndimi i tij, mënyra se si zhvillohet jeta, nga atomi e deri në galaktik, e deri në univers, nuk është gjë tjetër vetëm se argument se ka një Zot i cili ka krijuar, i cili mbikëqyr dhe që është i njëjti, se po t'ja bësh analizën çdo gjëje, në fund fare është e ngjashme nga fillimi deri në fund. Gjë që nuk kupton se ai i cili e ka ideuar dhe i cili e ka krijuar është i njëjti, Allahu xhalla xhelalu. Mirë, po ka njerëz që përballë të vërtetave të Zotit bëjnë shurdhin, sikur s'dëgjojnë. Përballë të vërtetave të Zotit bëjnë memecin, sikur nuk shohin. Dhe ka njerëz që përballë të vërtetave të Zotit bëjnë budallajin, sikur s'logjikojnë. Subhanallah. Njeriu nuk duhet të jetë o vëllezër pasha Zotin që nuk ka Zot tjetër veç tij. Është e vërtetë që Kurani është libër që ka zbrit për normat më të larta të inteligjencës, por faktikisht ai është për gjitha normat njerëzore të menduarit. Kështu që të gjithë i përfshin. Pra nuk duhet me qenë o vëllezër doktor i shkencave që më u bë musliman apo me pranu Kur'anin apo Muhamedit alayhis salam. As nuk duhet me qenë filozof, as nuk duhet me qenë shkencëtar, as nuk duhet me qenë profesor, doktor. Jo më vëllaim. Nahnu ummetun ummiyatun, la naqra'u wa la naktub. Kjo fe ka ardhur e thjesht. E kuptojnë dhe ata që s'dëgjojnë, e kuptojnë dhe ata që e kuptojnë dhe ata që shkruajnë dhe që s'lexojnë. Nuk ka filozofi, çdo gjë është e natyrshme. Jo, ka njerëz që përballë kësaj natyrshmërie, përballë kësaj pastërtie, përballë kësaj përballueshmërie të refuzimit, prapë refuzojnë. Subhanallah. E Zoti këta që bëhen kaq kokë fort ndaj refuzimit të vërtetës, që i shpon veshët dhe depërton tru, që i shpon syt dhe depërton mendje, i quan Zoti shurdh, memec, të verbër, të çmendur, la yaqilun, s'mendojnë fare, s'logjikojnë fare. Përballet njeriu me argumentat e Kur'anit, me fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe prap mendon se është shkruar para 100 vjeç. Prap mendon se e kanë rregulluar ndoshta para 50 vjetësh për ta përshtatur me shkencën, që me qenë modern. Jo more. I bie që mos kemi një kopje Kur'ani, po të kemi, i thoni 1500 vjetë, vëlla, kupton ti sa kopje Kur'anit duhet të ketë ndryshme, ndërkohë që është i njëjti. Siç është shkruar i plot,
i paprekur, në kohën e Osman ibn Affanit radhiyallahu ta'ala anhu. Dhe është i njëjti që gjendet sot. I transmetuar me shpirt, me zemër, me lexim dhe i transmetuar me shkrim gjithashtu. Është një vërtet kokfort. Mirë po ka njerëz që çuditshëm. E këta Zoti qyti më të këqit. Të përballesh me të vërtetën dhe ta refuzosh dhe ta mohosh, duhet të jesh i çmendur për Zotin, duhet të jesh i çuditur. Duhet të jetë një interes shumë i madh që e verbon njeriu. Që e bën njeriu shurdh, e bën njeriu Mehmet. E bën njeriu budall. Se vetëm budalli nuk ecën me të mirën që është e mirë dhe me të keqen që është e keqe. Ajeti tjetër tha, krijesat më të këqija të Zotit janë ata që kanë mohuar dhe nuk besojnë. Domethënë ju vjen argumenti, ju vin faktet, ju vërtetohet se Kurani është fjalë e Zotit, se Muhamedi është përmend në librat e tyne, është përgëzuar nga profetët e tyne, ka sjell mrekulli më shumë se 600 mrekulli, e megjithatë ai zgjedh të mohojë. Ose thot në njëri prej tyne, me thëndërin thot se nuk e refuzoj do të faktin se ka qenë profet, se e folme ati nuk është e folme normale. Po mirë pranoj, pra, bëhu musliman. Ose dikush tjetër që tha, po ai është, s'ka dyshim që është profet, po ka ardhur për arabët. Po si, ai thot ka marrë për gjithë botën. Si pas ka ardhur për arabët, ti e nda këtë punë? Kështu që është çudi e madhe me njeriu në vëllezën, kur njihet me të vërtetën, kur përballet me të vërtetën dhe pastaj zgjedh që t'i kthej shpinën në vërtetës. Subhanallah. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. O Zot tha, po pse më ngjallet verbër? Unë kur isha në atë botë shihja me sytë e ballit. I tha Zoti, të erdhën argumentat, faktet dhe mrekullit. I ktheve shpinën, i harrove, bone si kur si pe, e sot je i harruar. Kështu do t'jesh. Sot në harruar. Atëherë le të shohim disa nga hadithet e pejgamberit alayhi salatu selam, ato hadithet cilat thonë me i keqit e Zoti. O Allah, mos na bëj për më të keqive, o Zoti ynë. O Allah, o Zot, na fal dhe na mëshiro, mos na bëj për këtyre njerëzve, o Zot. O Allah, o Zot, po i mësojmë kush janë këta njerëz, por mos me qenë prej tyre, e nima është vetëm prej teje, o Zot, s'kemi ne gjë në dorë, s'kemi ne fuqi në dorë. Dëgjojeni një hadith, tha, me i keqit e Zoti është 2 pika. Dhul wajhain. Yati haulai biwajh, wa yati haulai biwajh. Tha, me i keqit e Zoti është ai që ka 2 fytyra. Këtyne ju paraqitet me i fytyrë dhe këtyne ju paraqitet me i fytyrë. 2 fytyra, la ilaha illallah, 2 fytyra sot. Sot i ke me 4, me 5, me 15. Sa më e lartë jetë shkalla e njeriut, aq më shumë i ndrohen fytyrat. Kështu që kjo është e vjetër shumë. Kjo është e vjetër. Kjo është e vjetër me 2 fytyra, i zete e kusur. E faktet dhe argumentet janë shumë. Mund të përmet vetëm një rast interesant për shembull. Një njeri që u jep drejt gjithëve. Sa fytyra ka ky? Po nuk mund të jenë gjithë në drejt o vëlla. Ndaje muhabetin. Si mund të kenë gjithë drejt? S'mund të ndodhë kjo gjëja. Çudi e madhe. Çudi e madhe me njerëzit, ha? Se tha o babë, tha, po si ke mundësi që i the ati tha ketë drejt, po edhe dytit i the tha ketë drejt. Po pse çuditësh ti o birë, tha, po edhe ti ketë drejt, tha. Me këtë çudinë tatë edhe ti ketë drejt. Ky ka qenë evolucion i këtij dyshit këtu. Po ai evolucion tani ka kalu. Mashallah, sot në ruaj. Hadithi tjetër, hadithi Aishës radhiyallahu ta'ala anha, e cila çuditet një ditë nga pejgamberi sa se u sol ndryshe nga ç'foli. Dhe kjo s'ka qenë traditë e pejgamberit alayhi salatu selam. Çfarë ndodhi?
Vjen njëri që i bite derës pa pushim. Del Aisha radhiyallahu anha dhe shef, thot, kush është Aisha? Thot, filani. Tha pejgamberi se akhul ashira. Si më thonë në gjuhën shqipe, me i ziu i fisit. Me i kesi i fisit. Vazhdoj dhe se ndajtë dorë nga dera, ke parasysh që ca njerëz kur i bin ziles, ju në gjithë dora ke zilja, me islam është i bjerë i herë, pusho. I bjerë 2 herë, pusho. I bjerë 3 herë, pusho. Nuk të përgjigj kush hik. Jo pa ty kishte njerëz po flitshin ata. Madje erdhi dhe ke sy u pasë kush është, po s'ka dash me ta hap pra o robi Zotit. S'ka dash me ta hapi ke shtëpia jote. Filozofik, ja, o do t'i qisi për shtëpia, o do ta presin, o s'ka me fjalë. E nëse tha pejgamberi se ma ishe s'fute, tha. Edhe u fut. Kur u fut në shtëpi e priti pejgamberi se për colli, si më thonë, e sajdisi kur i themi, ne e gjitha. Tani Aisha radhiyallahu anha nuk po bashkonte zërin me foton. Nuk po bënte dot bashkimin. Çfarë tha, e si po u sillte. Nëse i go e përshëndeti, e përcolli, tha pejgamberi i Zotit, tha, po si ka mundsi, tha, thej ashtu, po e trajtove, tha, sikur me qenë ky. Tha, ja Aisha, inna sharra an-nasi inda Allah men tarakahu an-nas khashyata fuhshihi. O Aisha, më i keqi i njerëzve te Zoti është ai që sillen njerëzit mirë me të për të ruajtur prej të keqes ti, prej fllësisë ti, prej paturpsisë ti. Ka ca njerëz që duhet të mos sjell mirë me to vëllazë, të fik derën. Po hynë në gojët ati nuk del deri në ditë kiametit. Që më mirë prite për cilë hec, fjalën e mirë, e mos u merr me të. Jo të gjithë njerëzit ja vlen më u marr me ta. Ka njerëz të riparushëm që ja vlen më u marr me ta, e ka njerëz të dreqosur në ADN. Ato i pi rrugën, mos u merr, mos harxho kohë. Hadithi tjetër, hadithi ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përflet njeriu më i keq është ai. Ai ta dëgjojmë çfarë thot. Thot rajulun yafdhi ila mar'atihi wa tafdhi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Kur burri dhe gruaja thon sekretet të jetës njëri tjetrit. Dhe ky ose kjo janë nxjerr. Ja publikon. Nuk ka pabesi më të madhe dhe punë më të fllihshme se sa nxjerrja e sekreteve familjare apo nxjerrja e sekreteve të jetës. Siç ndodh për shembull, dikush ka bëj gabim në jetë. Ndërkohë që kur del nusja nesër pas nesër në fis, e di gjithë fisi se kjo i herë ka pas njonin përpara këtij. Po nga e mori vesh fisi? Avdalli pra. Avdalli i ka tregu babit edhe mamit, si çun mami që është. Babi dhe mami i ka tregu motrave dhe vëllezërve. Dhe del nusja e shkret pa fytyrë. Ose e kundërta. Mund të ketë ndodhur diçka nga ana e burrit e mashkullt, edhe në një moment reflektimi, pendimi, ja thotë, tregoni, kërkon hallallikun etj. Sa të kaloi situata, e kap aty situatën, nuk e lëshon më, e çon situatën në divorc dhe përmend arsyeën e gjitha, ndërkohë që ka qenë një moment pendimi dhe reflektimi. Po kjo është pabesi dhe nxjerrje e sekretit. Allahu tha, ju jeni për njëri tjetrin strehë dhe mburoj. Allahu tha, ju jeni për njëri tjetrin si veshja për trupin, si rroba për trupin. E po nuk po funksionon. Hadithi tjetër ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, njeriu më i keq te Zoti, 2 pika. Rajulan fajiran yaqra'u kitab Allahi wa la yar'u ila shay. Njeriu i shthurur dhe i prishur që lexon Kur'anin e nuk i përmbahet normave të tij.
E lexon, mashallah, merr më qafë. Por normave nuk I përmbahet. Që ka më I keqi, po sepse ndryshe kur robi nuk din se ka lexuar akoma, s'ka arrit akoma, po ta dish. E mos ta marrësh fare në konsiderat, kjo është më e rënda edhe më e keqja. Ndërkohë që me shpresën e Zotit kemi edhe një rast tjetër, një hadith tjetër ku pejgamberi sa përmend se kush është njeriu më I keq, por këtë do ta ndajmë së bashku në hutbën e dytë, vëllezën dhe motra. Të mësojmë cilësitë e këtyre njerëzve që janë quajtur më të këqij tek Zoti në mënyrë që mos të bijem në këtë gabim, sepse me qenë më I keqi që e ka shumë e rëndë. Vazhdojmë, thot hadithi I pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe kjo është shumë e pranueshme dhe e ditur, e kuptohet nga të gjithë që është si më thënë merituar. Tha më të këqijt, dëgjoje, më të këqijt te Zoti ndër njerëzit janë më të këqijt tek Allahu ndër njerëzit janë alladhina yamshuna bayna an-nasi bin-namima. Ata që bëjnë thashë theme dhe merren me thashë theme. Subhanallah. O vëllezër, thashë themazhiu është ndezës zjarri në pyll në një ditë të nxehtë korriku. A mund ka krahasohet dëmi që mund bëj një idiot që I vend zjarrin pyllit se thot du të kullos delet apo dhit, me dëmin që I sjell jetës, shoqënisë, etj. Kështu është edhe puna e kujt? Puna e atij I cili ecën dhe merret me thashë theme. Zjarri I tij një Zot e di, arrihet të fiket apo nuk shuhet, Zoti na ruaj. Për këtë arsye tha më I keqi te Allahu. Dhe grada më e çuditshme e njerëzve të këqij tek Allahu është kjo që do të përmend më poshtë, se thash kjo është e pranueshme dhe kuptohet se e keqja atij që mbart thashë theme, e ndes zjarre, mbart fjalë për të ndes zjarre, për të përçarë njerëzit, kuptohet. Dëgjojeni këtë dhe me këtë do ta mbyllim hutbën e dytë. Dëgjojeni. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, më I keqi te Allahu, hajde ta shohim, subhanallah. Thot abdun adhhaba akhiratahu bidunya ghayrihi. Allahu akbar. Më I keqi te Allahu është ai I cili humb ahiretin për të fituar dikush dynjan. Adhhaba akhiratahu bidunya ghayrihi. Kishte marrë dynja për vete, hajde dhe do në shysma të keqës. Humbi ahiretin, po fitoi dynjan. Ky hiç me valla, ky out fare. Humb ahiretin dhe dikush tjetër fiton dhe dynjan. Kush mund të jenë këta njerëz? Ata të cilët kur I pyet dikush përgjigjen pa dituri. O, e ti si është puna se duhet marrë për shembull se duhet bë, me Allah se s'ka gjë. Ky koka, kollozi I dijes. O vlla, si është puna për këtë gjë? Po s'ka gjarë, por se ka kohë, po Zoti fal. Po si është puna? Po je çuniri vlla, ke kohë me shkum qabe, me ardh pe qabe, me u pendu me rregull. Ke kohë. Janë këta të cilët flasin në emër të Zotit, këta të cilët bëjnë të mençmin, këta të cilët bëjnë zgjudin, humbin ahiretin e tyre, ndërkohë që avdallat që I kanë pyet këtë avdallin mund të fitojnë shumë ndoshta në dynja, po ky s'fiton as dynja, as ahiret, as gjë. Zoti na ruaj. Zoti na ruaj. E mbyll të hutbë xumaje duke I lutur Allahu xhalla xhelaluhu për vete dhe për ju. Allahumma inna nas'aluka min al-khayri kullihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma wa inna na'udhu bika min ash-sharri kullihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. O Allah Zot, kërkojmë prej të mirave të tua, ato që dim, po edhe ato që nuk I dim na jep o Zoti ynë. O Allah o Zoti ynë, na ruaj prej të këqijave që ne I dim, po na ruaj o Zoti ynë prej të këqijave që ne nuk I njohim dhe nuk I dim. Allahumma inna nas'aluka min khayri ma sa'alaka bihi
abduka wa rasuluka Muhammad wa na'udhu bika min sharri ma sta'adha bihi abduka wa rasuluka Muhammad. O Allah o Zot, kërkojmë çdo të mirë që e ka kërku prej teje i dërguar yt dhe i dashur yt Muhamedi alayhis salam. O Allah o Zoti ynë, na mbron neve nga çdo e keqe që ka kërku mbrojtje për të ruajtur prej saj robi yt dhe i dashur yt Muhamedi sallallahu alaihi wasallam.